أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دريمة لا دريمة، يتقوي بدم الله عز وجل، صلوات وسلامة محمد صلى الله عليه وسلم، باشا ذمشير عز وجل وعلا شوف ميتا، familjen e ti, shokët e ti sinqer besnik, dhe me gjithë ata që e pasojnë deri ditën e gjykimit. Të ndërua vëllezër dhe motra, do të flasim me lejen e Zotit Xhelaluala në këtë ligjrat, në këtë video, rreth temës mënyrat se si ta zgjerojmë zemrën tonë. Kjo zemër ngurcohet, kjo zemër errësohet me gjunahe, me mëkate, mirë po, ka edhe metoda, edhe rrugë të cilat e largojnë errësirën, e largojnë ngurcimin e zemrës. Aq më e zgjeruar zemra, aq më fleksibil njeriu për punët e mira. Për këtë arsye, zemra është motori i trupit, është kryeqendra e cila jep sinjale për të bërë mirë apo për të bërë keq. Nga ajo burojnë të mirat ose edhe të këqijat. Për këtë arsye, ka thonë pejgamberi selam që në zemër është një cuk mishi, pra e cila nëse është e shëndosh, është i shëndosh i tërë trupi, nëse ajo sëmuret, sëmuret tërë trupi. Andaj, zgjeroje zemrën tënde, bëje që e zemër vazhdimisht t'jap sinjale për që ishe pozitive, t'jap sinjale për të qenë produktiv gjatë jetës tënde, se në fushën e veprimeve, ashtu edhe në fushën e mendimit dhe të folurit. Shkaku kryesor të ndruar vëllezër dhe motra që kanë paraparë ulemaja, shkak i cili apo forma dhe mënyra e cila zgjeron zemrën e cila është ngurcuar e zdrit dhe ndriçon zemrën e cila është errësuar është tauhidi, besimi. Andaj fuqia dhe aq sa më i fuqishëm është tauhidi dhe aq sa më i madh është tauhidi, do honën aq zerohet edhe zemra e pronarit të saj, pra i cili e ka këtë tauhid, njësim të Allahut Azza wa Jall. Dhe nëse e hapmi Kur'anin për këtë pikë, ka shumë argumente nga libri famlart, libri Zotit Xhelaluala, Kur'ani. Argumenti i parë është në surën Zumer, ajeti 22, dhe argumenti i dytë është në surën El-An, ajeti 125. Ka dhe argumente të tjera për këtë pikë, mirë po do të mjaftohemi me këto dy ajete. E para është, apo ajeti i parë është në surën Zumar, ku tha Allahu Azza wa Jall, ajeti 22: "A fa man sharaha Allahu sadrahu lil Islami fa huwa ala nurin min rabbih. Fawailun lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Ulaika fi dhalalin mubin." Atë që Allahu dëshiron ta uzoj, Allahu i azhëron zemrën për ta pranuar Islamin. Atë që dëshiron Allahu ta lërë të humbur, zemrën e ti ja bën shumë të ngusht si kur të ngjitej në qilë. Tha Allah në surën En'am, në këtë kontekst në surën En'am, ajeti 125, fa me ju lidi Allahu e jehdiahu, jeshrah sadrahu li islam, wa me ju lidi e ju dhillahu, jegjal sadrahu dhajekën harajan, ke anna ma jesa'adu fi sama, ke dhalike jegjalu Allahu rrijgjise ale lëdhina la ju minun. Tha Allahu atë që Allahu dëshion dohonën ta uzoj i azhëron zemrën për të pranuar Islamin. Atë që Allahu dëshiron me lënë të humbur, zemrën e tij ja bën shumë të ngushtë, pra sikurse do të ngjitej në qiell. Kurse ajeti i parë, atë që Allahu e ka azhëruar krahonin për besimin në Islam, ai është një dritë të sigurt prej Zotit Xhelaluala. Dhe Zoti Xhelaluala thot: "Fawailu lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah." Mirë për ato zemra që dohon janë të ngurtë dhe nuk e prengin përmendjen Allahun Azza wa Jall. Ata janë në devijim të qartë. Kurse në fund ajeti 2, tha Allahu Azza wa Jall, "Kedhalika yaj'alu Allahu ar-rijsa 'ala alladhina la yu'minun." Kështu Allahu Azza wa Jall i dënon pra zemrat e atyre apo ata të cilët nuk besojnë Zotin Xhelle Uala. Andaj udhëzimi dhe tauhidi, njësimi Allahut Azza wa Jall janë shkaqe dhe elemente kryesore për tu zgjeruar zemrën nga ngurcimi, edhe për tu ndriçuar zemrën nga errësira e shirkut, idhëtarisë edhe errësira e mëkatet. Për këtë arsye, devijimi edhe largimi nga njësimi Allahut Azza wa Jall janë të kundërtat e udhëzimit dhe tauhidit.
Mënyra e dytë është për zjerimin e zemrës është nuri drita e imanit, besimit, të cilën nur dhe dritë Allahu vendos në zemrën e besimtarit. Për të arsye me plot drejtë kanë thënë ulemoja, aty që Allahu gjithkujt i jep pushtet, pasuri, bukuri edhe kështu me radhë. Aty që falet, aty që falet, muslimanit, jo muslimanit. Mirë po, nurin e imanit i besimit, Allahu ja jep vetëm aty që aja zgjedh edhe do. Andaj ty që je imanli, ty që je besimtar dhe besimtar, Allahu të ka dashur edhe të ka dhonë këtë dritë të imanit i besimit. Për arsye, muslimani e falendron Allahun, e lavdron për këtë begati. Kështu na ka mësuar Zoti xhelalu ala në Kur'an. وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله فالمدريم تكون vetëm Allah azza wajal alladhi hadana li hadha isilna ka uzuar ne kët islam ne kët besim wama kunna lilahtadi laula an hadana Allah nuk do të ishim të uzuar ne kët islam ne kët dritë besimit këto punë të mira kët namaz po mos të na uzonte Allahu Azze o gjelë, nëjtë begati e mëha dhe Allah do shë, Allah e ka lëshu nurin dritin e imanit besimin në zemrën tënde. Për të syje, ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, nëse drita deporton në zemrë, o fjala drita e të uhidit, imanit besimit, zemrë a thotë zgjerohet, edhe kjo dritë përhapet në tërë trupi dhe i tërë trupi ndrëquhet. U pyet pejgamberi alayhi salam, a ka shenja që njëri ju e vren këtë zgjerim, këtë nuri dritë, Tha i dërguar Allahut, kthimi dhe përkushtimi ndaj jetës së përtejshme botës tjetër dhe largimi nga jeta mashtruese, pra dhe përgatitja për vdekjen para se marr vdekje. Këto janë tre shenja. E para është kujtimi i botës tjetër vazhdimisht. E dyta, mosdhënia shumë pas kësaj dhunje. Edhe e treta, përgatitja për vdekjen para se marr ajo, ani pse na nuk e dim se kur na vjen vdekja. Për këtë arsye Allahu thotë E keni punë të lukë, keni probleme, fatkeci, kështu më rao pëse? Kella bel të hibbu në lë agjile, o të adhru në lë akhira. Dhe përshkak se ju e dëna dhe që, senet i vinë shpejt po edhe lërgohet, dunjoja, e shkurt është. Sa do që ki pare hargjon ato, sa do që ki shnet, vjen vdekja, andaj e luni botën të tërë. Bel të thru në lë hajat e dunja u lë akhira du kheru ka. Së po muni mi regullu punë dhe i keni punë të lukë kështu, Për shkak se sakrifikoni shumë për këtë dunjo, bëni çmos, vetëm arriti tek pasuria, pushteti, bukuritë e kësaj bote. Wal akhiratu khayru wa abqa. Ama keni harru që ahireti, bota tjetër është më e mirë për juve. Edhe është e përjashtme. Është më e mirë se a që s'ka smuje. Është më e mirë se s'ka fatkeqësi. Është më e mirë se nuk ka djersitje. Është më e mirë se çdo gjë e kësaj bote Andaj sakrifiko për ato që është marë mirë se për dunjoja. Edhe dyta, kajrun u ebko, i ka shpëblimet më të mdoja. Këtë bot e kishën dhete njësë rëzikosh me smuj. Ki pasuri, rëzikosh me mu pasuri, s'ka siguri. Bota tjetër, edhe është marë mirë, po edhe është e përgjithmonshme. Për të syje, kërë ka përshku avau edhe anën negative, tek fundi surës të ashka ka thonë, Këdhali ke nëzimin, esrafe, walem i umin bëjati rabbe. Në kështu e dënojmë gjdo njëri që eskalon, i te kalon vijet e kuqe, gjunave, që i ka ndalu Allah vaso gjel. Walem i umin bëjati rabbe, dhe si beson argumentet Allah të gjel, wala adhabu l-akhirat i eshet duha bëka. Edhe dënimi po të si të rësh shumë më i dhimshëm, edhe është i vazhdushëm, s'ka ndër prerje. E kërë kam pytë për i kam jesë Dalimi me zjarëmit, gjehnemit, apo zjarët botës jetër, me këtë zjarë dunjohës, ka i ka thonë, 70 herë është maj fuqishëm. Pa me do njeri u me vendosë gishën e ti tek një qiri, i qiri është i thjeshtë. E lërgon me njëherë nga zësia. Qaj zjarëmi gjehnemit është 70 herë maj fortë, se sa zjarë i kësaj botë. Pa me do sa ka mundësi me djekë edhe me përglua e zjarë. Shtoja kësaj, që s'ka ndër prerje, këtë dunjohë fillon shpia ka allë të shukët, kryjë e sapi. Këtë filloje denimi për në tjetër me zjarë, s'ka më ndërpire, është e shed, është më imam, u ebu ka edhe nuk ka mbarim. Allah i në rujtë edhe mos bëmi prej kësaj kategorie.
Pastaj prej çështjeve që e zgjeron zemrën e besimtarit, është edhe largimi i ignorancës dhe pajisja me detyrim të dobishme. Njeriu i cili ka dije, po flas dije të vërtet. Nëse kemi shkencëtar, s'falet, se njeh Zotin, çka thynë a dije. Njeriu i cili ka dije të mirëfillt, e njeh Zotin e vet, ajo dije nëse ka depërtuar zemër, kjo zemër e madhron Allahun si duhet dhe vazhdimisht është në raport me Zotin Xhelalu Ala. I nështruat Allahut çuçulip Zotin me nështru. Edhe kjo vazhdimisht është fleksibile. Është e zgjeruar dhe asnjëherë e ngushtuar dhe e rrësuar. Është ndryshuar me dritën e imanit, besimit. Gjunohet, ignoranca e errësojnë këtë zemër. Edhe i prishin raportet kësaj zemre me Zotin Xhelalu Ala, edhe nuk i përulet kjo zemër Allahut siç duhet. Argument ka thonë pejgamberi selam, idha adhnaba ibnu adam, nëse bën gjuna bira demit, yuktabu fi qalbihi nuktat as-sawda, i vendosen zemrën e tij të barë një pikë azez. Fa in tab muhitat, nëse pendohet fshihet pikë azez, nëse vazhdon me bu gjunoa dhe shpendohet pika pika bëhet e tërë zemra azez. S'ka mu hajpja se zemra. Që shka mu si kjo zemra me qenë në nështrume? Që shka mu si me qenë e zgjerume, e ndryqume, fleksibile, apsesi, e ngurcume ka me qenë e arsuar, edhe nuk ka me po hajrë Allah në ujtë, edhe s'ka raporte me krijuesin e gjithësisë. Pra të si Allah ka thënë, illa men e të Allah e bi kalbin selim, në gjykimit ka me qenë i sukseshëm, i shpëtuar, kam i shumë të mirat e botës e dhe vetëm ai cili vjen te Allahu me zemër, të shëndosh të pastër nga shirku, idhujtaria, padrejtësia, zullumi, mëkatet kështu me radhë. Allahu i pastroft zemrat tona. Andaj ka thënë ulemaja, njerëzit e dijes mirëfillt kanë gjoksët dhe zemrat më të zgjeruar se të tjerët. Kanë zemrat më të gjera, janë zemërgjerë. Edhe kanë sjellët më të përsosura për shkak dijes që Allahu e ka lëshu tek ata. Andaj kjo dije i jep gjallëri zemrës. I jep freski e zgjeron edhe e ndryshon. Po flasim pra për dijen e mirëfillt. Gjithashtu zemra e besimtarit zgjerohet kur ai apo kur ajo zemër i përkushtohet tërësisht Allahut Azza wa Jall. Kur ajo zemër e bën çdo gjë me dashurin dhe i Zotë që lëvale dhe me malë. Ka thënë në moja, nëse në gjenet ndodhëm në gjenjet të njejt, ata erdo të jetë një jetë e mirë. Për të asyje, ka thënë i më të mirë, rahimullah, këtë dunja gjenet një gjenet. Nëse nuk hymë këtë dunja në gjenet, në atë bëhet mos e shpërson. Dhe kjo gjenet është kopshti i adhurimeve të ndryshme dhe dedikuar Allahut Azza wa Jall. Që këto dhe adhurime me u bo me dashuri, për ulje, fikë respekt dhe Allahut Azza wa Jall. Nëse kështu zemra bëhet, ka hyrë në gjenetin e dunjas. Ju është nështru Allahut Azza wa Jall. E zgjeru dhe është ndryqu me në ulin dritin e imanit besimit. Për të asyje, dashuria nga i Zotit Xhelalu Ala ka ndikim pra në zgjerimin e saj dhe fleksibilitetin e saj raport me Zotit Xhelalu Ala. Dhe çdo mëkat, çdo gjë që e dëmton kën zemër, aq më shumë që dëmtohet ajo zemër, distancohet nga krijuesi i gjithësisë edhe fillon të arsohet dhe të bie në kthetrat dhe kushtat e shejtanit të mallkuar alayhi lanë. Gjithashtu kujtimi i Allahut Azza wa Jall, përmendja e Zotit Xhelalu Ala, dhikri e zgjeron zemrën e besimtarit, largon çdo breng, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Me të vërtetë zemrat e atyre që kanë besuar Allahun Azza wa Jall qetësohen me përmendjen e Allahut. A ka zemër të Allahut që nuk qetësohet duke e përmend Zotin Xhelalu Ala? Andaj dhikri, kanë thënë ulemaja, është sikurse uji për peshkun. Ai peshk i cili është adaptuar të jetojë non-stop ujë, e nxjerrën nga uji e humb frymarrjen e duhur. Çështoj është edhe zemra më për kujtimin e Allahut Azza wa Jall. Asçë, as shumë që mbetet pa ujë kur apo kujton Allahun i vjen jeta zemrës. Sa që pejgamberi sa ka thonë në hadith vërtet, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu kemathali alladhi la yadhkuru rabbahu kemathali alhayy almayyit, shembulli atij që e përmend Allahun Azza wa Jall dhe shembulli atij që nuk e përmend Allahun është sikurse shembulli i të dallit me të vdekurit. Për të sy e ka thonë Allahu në surën Anfal,
besimtar të vërtetin ata që kur përmendet Allahu rënë gjithën zemrat të tyre. Andaj përmendja Allahut, kujtimi Allahut Azza wa Jall luan rol kyç me largu vrejësinë e zemrës, me zgjeru zemrën edhe me ndryshu atë zemër. Dhe kufizimi i përmendjes Allahut Azza wa Jall këtë zemër e bën dëmbele edhe fillon me ersu Allahin rujt. Zgjemra gjithashtu zgjerohet duke bo pamirësin ndaj krijesave. Për të arsye është tregu shpesh në historinë islame njerëz që kanë ndi ngushtim gjoks. Vetëm se i ka dhënë qenit me hongër Allahin dëruft. Vetëm se i ka lani borç Allahut vet. Vetëm se i kanë ndihmu një plakës kanë ndi zgjerim gjoks. Dishka jëmë duke ndi mirë. Pse një punë të mirë që e ki bu. Bamirësia ndaj krijesave. Për të arsye Allahu për ka thonë pejgamberi selam, Allahu është në ndim të robit vet. Përderisa robi është në ndim të Allahut vet. Khairu nasi anfa'uhum lin-nas, hadithi tjetër ka thonë pejgamberi selam. Njeri më i mirë është ai i cili i bën hajër edhe i bën mirë njerëzve. Për të arsye ka një hadith të vërtetë që zemra e bujarit zgjerohet, ndryçohet edhe shërohet nga shumë smundje, ndërsa zemra ati që është koprac ngushtohet dhe shtrëngohet. Dhe këtë shembull e sharroi Ali sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Buhariut dhe Muslimit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shembulli i dorvënësit, ati që jepse ta ka dhe kopracit, është si shembulli i dy njerëzve të veshur, të cilët kanë dy prazmore, hekurin e gjoksit e tyre deri në supe. Dhe kur dorvënësi jep lëmosh, prazmoria i zgjerohet derisa i ambulon gjithë trupin e ti, në masën sa i fshe edhe majat e gishtëve dhe imbulon gjurmet e ti, pra i fshin të gjitha gjurmet e trupit, sa që shdo plumë që vjen shdo goditje, nuk ka ku me imshu, përshka këse nuk doken as gjurmet e gishtëve. Kjo është personi që jep, se dhe ka, kështu Allahu e runë zemrën ati dhe trupin e ti. Dërsa, kur kopraci do t'jap, e prazmoria i ngjitet dhe shdo pull në bërthejet në vendin e vetë, a i përpiqet të zëroj, por kjo nuk do të zgjeruat do të pra, përshkak kopracisë ti edhe zemrë ati ashma shumë ngurcohet dhe ngushtohet. Gjithashtu, njëri duhet me qenë guzimtar për të zgjeru zemrë ati. Frikacaku vazhdimisht është njëri cili është në hamendje, është njëri cili nuk din me shiu jetën. A i cili, apo ati cili t'i ofrohet një diçka, është guzimtar. Vazhdimisht është kreativ, vazhdimisht është fleksibil dhe ka prirje dhe apetit për të bu mirë, i afro ndo një punë, unë e bojë, ku mi ndimu muslimanve, a i qëtëri frikaso, ku jo zguzoj une, zdi së mune e bojë, qëtë mund është hamëdyshje dhe hamendje, edhe a e ka zemrën e që dishma vojnë arrujtë. A guzimtari, gjithë mund prodhon fleksibilitet në zemrën e ti duke bu mirë. Zemra gjithashtu zgjerohet duke i largu veset e këqia nga personaliteti njeriut, të sheshurit e tepurt, të lozurit me gjërat që nuk i kanë hije njeriut, po edhe me gjërat që janë halal. Për të arsye, nëse njeriu nuk merr shkaqet e zgjerimit të zemrës dhe mund të largu nga gjërat që e ngurcojnë zemrën, ai nuk ka më qenë stabil asnjëherë me zemrën e tij gjatë jetës së tij. Shkaku i parafundit është zemra zgjerohet duke i shmangur shikimin e tepërt. Mos shiko kjera luksoze, mos shiko atë gjërat të cilët janë halal, të folur të tepër, mos fol tepër pa nevojë, të dëgjuarit të tepër për zirja e tepër e njerëzve. Këto çështje le që e ngurcojnë zemrën edhe destabilizojnë, po nga një herë bën shkak pra që të ngushtohet kjo zemër edhe të hub orientimin e saj drejt Zotit xhelle uala Allah na ruaj. Edhe fundit është zemra zgjerohet nëse besimtari pra largohet nga gjërat të cilat e dëmtojnë shëndetin e tij. Shëndeti është begati e madhe. Por mua për këtë arsye ka thënë pejgamberi aslam, "Ja më thani, më gbunun fija kathiru min nas." Dy gjëra njerëzit nuk ja din vlerën derisa i kanë në pronësi. As-sihhatu wal faragh. Shëndeti edhe koha e lirë. Ata që
kam problem me ngurësimin e zemrës, kam problem me rësimin e zemrës, kam këto dy probleme. E para është, nuk e shfrytëzon shëndetin. Kur smuren, lakmoj me bu mirë, lakmoj me ndihmu ati, lakmoj me ndihmu këti, lakmoj me dalë në xhami, lakmoj me shkuën në haqë. Dhe nga pamundësia mu që me bu këtu punë, gjithmonë zemra fillon me ungurcu, edhe mua shpërcu. Edhe qka, kur i shef qërë të shku, fillon me kriju gjërëzi. Le që, s'po mund kimi kry, fillon zemra mu ungurcu, fillon me ashtu dhe smuin që të hasedin, gjithdoj gjithë dhe sa kjo zemrë destabilizohet, edhe dhe sa njëri kënë njëre dhe ndoshtë edhe bësh shka dhe sebep që me mbyt vetën me këto qështje. E dyta është më shfrëzimi kohës lirë. Shpesher njerëzit kanë kohët lirë me falë namaz, me lezu Kur'an. Edhe kur angazhohen me punë, dëshirën me falë namaz në kone vetë s'ka, e ka opë stresi, s'ka lezu Kur'an gjithë ditën, stresi, s'ku mu mirë, stresi, përshka punëve dë njësë. Se ka shëzu kune lirë, ta s'ka mundësi me i bu këto, s'ka luks, edhe fillon gjithmonë stres, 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 ngarko zemrën, ngarko, ngarko, prishet tensioni zemrës, prishet ajo, hyp, shtypja, probleme fatale, do në bu mirë, edhe qka alloj në rujt, mundet edhe më ardhe i te, do një smuj, e cila pastaj smundet me ronë fikë, kur shprej edhe për një pjesu dhe në rujt. Andaj këtu në shkashet, e cilat, apo rrugët, ta mundësoj njeve me e zgjeru gjoksin, me e zgjeru zemrën, me u bu ma fleksibil, me u bu ma dërdhons, ma zemër hapër, ma zemër mirë, edhe mos më bo zemër ngujt, zemër ngurt, edhe mos me ersu zemër. O Zotë jonë, o ti që i rëtlon zemër tona, rëtloj zemër tona ka të jero belarimin, rëtloj zemër tona ka adhurimi jytë, pasoj zemër tona nga zdo i dhe të ri, pasoj zemër tona nga zdo gjelozin dhe një tjetërit, o Zotë bërët mundu të aduam një tjetërin, ta përkrahim një tjetrin, edhe të kemi dashuri, pra për një tjetrin, të aduam mi një tjetrin, ta përkrahim, ose ta mundësëm me dalë, me zemër të bardhë, edhe zemër të pasër, për atëja ja Rabbul Alamin, ajdi më smiri, velhamdulillahi Rabbul Alamin.